Ja, ku takohemi tashmë në hapësirën e tretë të vilës për ditën e sotme, është hapësira e bisedës, jemi në një kënd bisede dhe të flasim për shkollën, si tua mësojmë fëmijëve që shkolla është një vlerë dhe jo një detyrim. Kjo ka të bëjë me marrëdhëniet që ekzistojnë midis prindërve dhe fëmijëve të tyre, sidomos për fëmijët të cilët janë parashkollor apo në shkollën fillore, po sigurisht një rol të rëndësishëm luan edhe mësuesi apo mësuesja që do t'ja mësojë fëmijëve se shkolla është vërtet një vlerë dhe aty duhet të shkohet me shumë dëshirë për të mësuar shumë gjëra. Këtë bisedë do ta ndaj me zonjën Edlira Birko, gazetare, pedagogën Fakultetin e Gazetarisë. Përshëndetje, mirë se vini për herë të parë në Villa 24. Për herë të parë, faleminderit që më ftuat edhe kënaqësi që jam tek ju. Ju keni një eksperiencë shumë të gjatë faktikisht në problemet e arsimit, të trajtuara në Radio Televizionin Shqiptar me tematika të ndryshme që lidhen pikërisht me arsimin si sfidë. Kjo është e vërtet pothuajse rreth 8 vite, unë drejtoj emisionin e arsimit në Televizionin Shqiptar. Është një nga emisionet më jetë gjata krahas emisionit të mjekut në televizionin shqiptar, po unë prej 7 vitesh e drejtoj atë dhe në mënyrë të sistematike çdo javë kemi tematika të ndryshme që lidhen drejt për drejt me problematikën e arsimit. Edhe problemat e arsimit janë thelbësore faktikisht. Faleminderit. Jam gjithashtu me Diola Mala si psikologe këshillimi. Na duhet një psikologe për të kuptuar këto raporte. Përshëndetje dhe ju mirë se vini për herë të parë. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Një mikesh e vjetër e vilës tonë është zonja Raina Kovaçi, analiste e problemeve sociale. Zonja Raina, përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje, uroj një vit të mbarë. Një vit të mbarë dhe për ju. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit për këto tema kaq interesante që Televizioni Shqiptar dhe juve merren. E kemi për detyrë për të përmbushur këtë detyrim, e sigurisht për të informuar publikun edhe nënat e reja veçanërisht, të cilat kanë çuar fëmijën në shkollë, në klasë të parë, apo për të gjitha nënat që kanë fëmijët e tyre në parashkollor. Sa e rëndësishme është ky fakt që të fillohet që në këtë fazë mësimi i fëmijëve me shkollën, me të qenit si vlerë shkolla. Parashkollore është shumë e rëndësishme, sepse i paraprgatit jo vetëm fëmijët, por edhe nënat për fillimin e shkollës dhe ju jep ato si thua nocionet e para fëmisë se çfarë do të thon shkolla. Dhe në këtë mënyrë i krijon atij disa reflekse, disa dëshira dhe ka shumë rëndësi ajo mësuesja e parashkollorës. Ajo nga që përgatit fëmin, atëherë ai do ta dojë shkollën ose nuk do ta dojë. Prandaj një rëndësi shumë të madhe ka jo vetëm kopshi, por edhe çerdhja. Vajtja e fëmisë në çerdhë është shumë e rëndësishme sepse bashkëbisedimi me fëmijët, me mësueset, me edukatorët e përgatit ato për jetën. Unë tashmë e kam edhe si eksperiencë, sepse jam gjyshe, edhe do me thënë, do t'i falenderoj ato edukatorit, sepse fëmija jonë shkon me një dëshirë aq të madhe në çerdhe, dhe e shikoj që akoma pa mbushur 3 vjeç, din të numëroj, din të flas, të bukur, din të recitoj, por madje edhe këngë. Pra, kam përshtypjen që në shtëpi fëmija nuk mund t'i, pavarësisht që mund të ketë një dado shumë të mirë, por i bashkëjetesa me fëmijët e tjerë, domethënë me kolektivin ka një rëndësi, socializimi i fëmijës është shumë i rëndësishëm sesa një fëmijë i vetëm të jetojë në kushtet e shtëpisë. Pavarësisht se mund të ketë një njerëz që të merret pafundësisht me të, sidomos, por është prapë i vetëm. Ndërsa kur është në mënyrë me kolektiv ka shumë rëndësi sepse si thua e fillon jetën dhe vazhdon pafundësisht duke mos pasur asnjë ndërprerje. Pra ajo është një shkollë, kam përshtypjen. Vajtja në çerdhë dhe fëmijës është një shkollë. Është një shkollë. Sigurisht që këtu fillojnë themelet. Ama është e vështirë për t'ua mësuar fëmijëve hapat e para, emocionet, frikrat, me pasigurit që ato kanë, ku shkojnë për herë të parë në bangat e shkollës. Atëherë, si du të bëjmë më të lehtë fëmijëve këtë gjë? Atëherë, nëse do t'i referoheshim prindërve, ata ndërrojnë gjithmonë që të kenë një fëmijë që të shkëlqej, një fëmijë që të shkojë me entuziazëm në shkollë, një fëmijë që preferon vazhdimisht të ulet vetë, të bëj detyrat e të tjera me radhë. Por në fakt, nëse do të ndaleshim te bota e fëmijës, tek parashkollori, do doja shumë që prindrit dhe mësuesit t'i jepnin vlerë shkollës në çdo mënyrë. Në mënyrën më të parë është që fëmijës t'i flitet për shkollën. Ashtu sikurse e përmendi dhe parafolsja, ne shikojmë
shikojmë fëmijë të sotëm që rriten me dado, fëmijë që rriten me gjyshër dhe gjyshe. Në fakt, neve gabimisht e kemi shkëputur këtë fëmijë nga pjesa sociale. Kështu që duhet mësuar fëmija që do të shkojnë në shkollë, që atje do të jetë me shokë dhe me shoqe, që do të ketë një rreth social në të cilën do të bashkëpunoj, do të mësosh fëmijën drejt autonomisë, në çkuptim, që ai të jetë i pavarur, të lidhë këpucët që në mëngjes duke ikur vetë në shkollë, ta favorizojmë tek fëmija mënyrën e të menduarit për shkollën. Pra, gjithkohon të jemi bashkëpunues, të jemi, sepse fëmija është si një sfinxher, thith vazhdimisht të gjitha emocionet. Shkolla është një vlerë jo vetëm nga ana akademike, por shkolla është një vlerë edhe nga ana e mirëqenies shpirtërore për fëmijën. Dhe për psikologët kjo është shumë e rëndësishme që të shikojmë sfidat si diçka që janë të natyrshme, sfidat janë të rëndësishme për që fëmija të rritet. Ai është në një proces rritje dhe rritja nuk është vetëm entuziazmi, nuk është vetëm kënaqësia, nuk është vetëm ecuria në shkollë, por rritja do të thotë që të përballesh edhe me sfidat. Unë do të sugjeroja shumë prindrit dhe sidomos prindrit, duke menduar që fëmija rritet në institucionin e parë që është familja, do ta sugjeroja shumë që prindi të favorizojë ritmet e fëmijës në momentin që ai vjen nga shkolla, të shikoj tek parashkollori mënyrën e të folurit. Ai vjen me një entuziazëm, po ai vjen me një mënyrë që do të flasë shumë gjëra, nuk duhet të jenë frenues. Ama prindrit e sotëm janë shumë të angazhuar. Ritmet e ditës, streset, ndoshta i kanë përkeqësuar këtë lloj bardhënie që mund t'i kushtojnë apo kohë që mund t'i kushtojnë fëmijëve apo jo, dhe kjo i lë mangut këtë pjesë. Kjo nuk është vetëm problem shqiptar, është problem mbar botëror. Ajo që vjet re tek fëmia dhe që ne shpeshherë neglizhojmë, është fakti që fëmia që kur lind ka nevojë për vëmendje. Që do të thotë ai rritet nëpërmjet vëmendjes së prindit, nëpërmjet përkushtimit të tij dhe mënyrës se si e shikon prindi pozitivisht për ta ndërtuar atë. Fëmia nuk është një magazin informacioni. Fëmia është një personalitet. Është një individ që në momentin që ai ngjiset edhe që në momentin kur ai del në jetë. Nëse ne mendojmë fëmijën në mënyrë të tillë, atëherë ndryshon edhe mënyra se si ne ndërtojmë atë si individ. Thuhet se nënvetdia e fëmijës është arë, është flori, sepse fëmija kupton me nënvetdije pikërisht sa ti e ke vëmendjen, sa ti e përqendruar tek ai dhe sa ti e bashkëpunues. Në pjesë më të madhe prindit mund të jenë tek fëmija, po mendjen mund mos ta kenë tek fëmija. Dhe ai nuhat. E nuhat sepse është nënvetdija që e bën atë për ta zbërthyer. Dhe po të shikosh që mund të ketë shumë fëmijë, të cilët në pamje të parë nuk u mungon për kujdesi prindërve. Por mundet pikërisht për te këti përkujdesi, mund të ndodhet ajo që mund tjetë një përkujdesi të pruar, po jo me vëmëndjen ku fëmija ka nevoj të ndërtojt. Ndaj, shumë e rëndësishme që në fillim mardënja me prindin, dhe më pas, a i do të ndërtohet pikërish, do të motivohet duke shkuar në të gjitha këto ciklet, në parashkollor, duke të shkuar në shkollë. Ndaj, një rol shumë të madh ka shkolla, sepse, si thuash, shkolla fillon dhe ndërton atë si një lloj puzzle-i ku vendos si thuash çdo ditë i një nga një element të veçantë të fëmijës. Po kur thoni rëndësi të madhe ka shkolla, cilat janë ato le të themi dukuritë të shkollës që ndoshta mund t'ia ulin vlerat kësaj që sapo themi. Ka disa të flas tani në realitet. Është absolutisht ka diçka që mënyra e të zhvilluarit të orës së mësimit, mënyra e komunikimit të mësuesit me fëmijën, marrëdhëniet mes njëri tjetrit, sepse nuk e kanë të lehtë që ata të krijojnë këtë lloj marrëdhënie. Ashtu sikur se thash që fëmija e kupton me nënvetdije, pra me atë lloj intuite se çfarë vëmendje kushton prindit ndaj fëmijës, në atë lloj mënyre ai nuhat edhe mësuesin, mënyrën se si mësuesi e kërkon, sepse çdo fëmijë është një individualitet më vete. Mirë po ndodh në psikologji, i kërkoj ndjes psikologës, pavarësisht se edhe unë kam studuar në psikologji, thuhet se ne lindim individualitete.
Por, gjatë gjithë jetës, qoftë prindit dhe shkolla, na bëjnë qenie të zakonshme dhe njërë, si thua, individ të njëjtë, jo të ndryshëm. Ne jemi sa të njëjtë, aq dhe të ndryshëm, gjë që na i krijojnë këto lloj marrëdhënies. Dhe që në fillim, kur thuhet mos e bëj, mos e kryej, këtu e ke gabim, në të njëjtën gjë, edhe mësuesit i vendosin, si thua, në një lloj, si thua, matësi, kanë një matës i cili është identik dhe ti duhet të futesh brenda këtij lloj matësi, që duhet të veprosh. I krijoj një lloj izolimi, sepse një fëmijë për shembull mund të jetë shumë i veçantë, mund të ketë temperament të fortë, por në mënyrën se si reagon, mund të nxitet pikërisht në atë drejtim që ai ka orientimin e tij, kurse ne kur vjen prindi, një mësues mund të thotë që shikoj se ai është problematik në orën e mësimit, nuk më lë të organizoj orën e mësimit. Pra, në një mënyrë ose një tjetër, ne kemi goditur atë. Në vitin 2011 është realizuar një studim në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka rezultuar se shkrimet psikologjike, por edhe shkrimet që janë bërë në letërsi, kanë rezultuar mbi 55.000 artikuj, të cilat janë fokusuar tek problemet e fëmijëve dhe vetëm 400 artikuj, të cilat kanë bërë me vlerat e fëmijëve. Ne edhe kur i trajtojmë në problematika psikologjike, si thua se kjo është gabim, kjo është artikulojmë shumë shpesh gabimin. Njeriu është natyrë që kur lindesh natyrë komplekse, aty e ka si thua edhe të mirën dhe të keqen dhe si thua ne meritjen që i bëjmë fëmijëve si prindër, si mësues, qoftë edhe si miq që jemi, kanë i stimulojmë dhe me kë ata i bëjmë që të ndërtojnë, të hecin me pjesën e tyre të mirë apo të nxjerrin atë natyrën e tyre tjetër, problematike edhe brutale. Megjithatë, shumë prindër, sapo fëmia fillon mësimet hapat e para të shkollës, fillojnë dhe vënë në pa gabimisht ndoshta aftësitë e dobta të të mësuarit, të nxënërit, pra aftësitë e dobta intelektuale, duke ia vënë në diskutim hapur fëmijës. Shumë gabim është. Si duhet sillemi? Në radhë të parë fëmia nuk është vetëm një kukull që ka nevojë vetëm për të veshur bukur dhe për të ushqyer mirë. Fëmia ka nevojë për shumë gjëra dhe sidomos për bashkëbisedimin e dialogut mes prindërve. Kam përshtypjen që mbasi mbaron kopshtin, me një herë ai do të filloj shkollën dhe mësuset duhet të kryojnë atë, si thua, hendekun e madh mes kopshtit dhe klasës parë. Duhet gradualisht. Ashtu është që ti ke ardhur tani në shkollë, shkolla është një gogol, shkolla është shumë e vështirë, ti si do, atëherë duhet një, si thua, një rshkitje lehtë mes shkollës dhe kopshtit, ku fëmia mos ta ndjej kaq shumë stresin e madh, sepse domethënë ka është stres, kuptohet. Un kam parë fëmijë që dhe dridhen në ditën e parë. Kan frikë dhe pasiguri. Kan pasiguri dhe frikë. Pra, patjetër nëna dhe babai duhet ta bëjnë këtë rol, por edhe mësuesja e klasës së parë, për shembull, ne të gjithë nuk e kemi haruar, kemi pasur shumë mësuese të tjera. Po mësuesen e klasës së parë nuk e kemi haruar kur. Asnjëherë nuk do ta harojmë derisa të jemi gjallë. Është kontakti i parë. Ashtu, mirë, nuk dua ta krahasoj shkollën atëherë, sepse tani mësuesit kanë një përgatitje tjetër, janë më shumë, domethënë, komunikuese, nuk e kanë autoritetin kaq të rëndë, saqë kur e shikonim ne mësuesen, atë dukej kështu si një mal përpara, dhe kishim një atë stepjen që po e thash gabim, unë do marrë 4, unë do më ndashti njerëzit, kanë kryuar një përshtypje tjetër për shkollën, për mësimin, shumë e bukur ajo që thatë që duhet t'i mësosh fëmijët edhe me sfidën, sepse fëmija nuk mund t'jetë gjithmoni parë, ato egot e të meshme të prindit nuk duhen çuar tek fëmia sepse janë shumë të këqija. Fëmia do ta kuptojë që do humbi dhe do marrë minus dhe do marrë plus. Nuk mund të jetë fëmia gjithmonë i pari pa gabushmi, pa. Pra të gjitha këto janë, si thua, ato përgatitje që duhet i bëj sidomos prindi, sepse edhe mësuesi ka atë rolin e vet që duhet gërshetuar me prindin. Ky emision nuk është për prindrit në fakt, sepse sa po i marrin fëmijët, sa orë duhet të qëndrojnë faktikisht me mësimet për të bërë këtë kalimin gradual nga kopshti tek klasa e parë. Dhe roli më pas ka shumë prindër që gabojnë dhe kemi shumë shembuj konkret që me autoritetin e tyre, me ndoshta presionin që ushtrohet për fëmijët për të qëndruar shumë orë apo për të bërë detyrat, ndoshta do të ndikojmë në një fazë tjetër gabimisht. Atëre
këto faza ndryshojnë, sepse ndryshojnë dhe stadet e jetës. Kemi parashkollorin, kemi shkollorin, kemi të nxënësin që vete deri në klasën e 8. Dhe faza përgatitore, nga faza që fëmija ndjek shkollën, është shumë e ndryshueshme. Faza përgatitore i takon rolit parë që është prindi. Ai duhet ta mësoj vazhdimisht që do të shkojë në shkollë, që do të ketë shok, do të mësoj atje gjëra të bukura. Dhe pak më parë u diskutua kush janë ata elementë që e lehtësojnë këtë pjesë të fëmijës. Elementi bazë të parashkollorit, unë ja voj kryesisht psikologut në shkolla. Në fakt, ne shikojmë atë si rol dytësor ose dytësor, si një rol të rëndësishëm. Jo vetëm në shkolla, por edhe në fakt, japim vendin e rëndësishëm, po me ngarkesën që i kemi dhënë, automatikisht i kemi zhvlefsuar rolin. Po, sepse një psikolog tashmë po mbulon në shërbim psikologjik pesë shkolla, që do të thotë vetëm me fëmijën 2500 deri në 3000. Është vërtet që do të thotë që duhet mbuloj vetëm një psikolog. Vetëm një psikolog. Atëherë duhet parë ndoshta rritja e numrit të psikologëve duke ju referuar zvogëlimit të numrit nxënësve në ngarkim. Sigurisht që vëmendja do të ishte e njëjtë. Për mua është shumë e rëndësishme, po shumë e rëndësishme që fëmia të marrë bazat e një mirëqenie shpirtërore në shkollë, që do të thotë nëse do ta marrë këtë bazë mirëqenie shpirtërore, ai do të ecë shumë mirë dhe akademikisht. Unë do doja që tek shkollori, pra kaluam nga faza parashkollore te shkollori, do doja shumë të favorizojmë të nxënësit e fëmijës, që do të thotë prindi në moment ti që mund të shkojë në një qendër tregtare, mund ta orientoj këtë fëmijë që të lexojë tabelat, të orientohet drejt dyqaneve të fëmijëve për shembull, ose drejt lodrave të përcaktuara, ose në momentin që përpara se ta vënë në gjumë fëmijën dhe fillojnë dhe i tregojnë për rallat kryesore, të fillon të fantazinë, të nxitur fantazinë si do bëje ti në këtë rol, çfarë do të shtoje, çfarë vështirësi s'hasi në mënyrë të tillë që ti mësojmë fëmijës dhe fazën e të kundërtave. Gjithashtu do doja shumë të përforcoja edhe pjesën e të vënurit fëmijëve përpara një sfide tjetër që mund të jetë për shembull për të nxitur matematikën, mund t'i thuash që mund të shkojmë së bashku në dyqan dhe t'i japësh ti paratë dhe sa do të kthej. Në këtë rast ti nxit dhe logjikën te fëmia. Kështu që është shumë e rëndësishme të nxënit te fëmia. Është e rëndësishme të respektojmë ritmet e tyre. Ne po flasim për një fëmijë, po ky fëmia mund të jetë edhe me motra dhe vëllezër më të vegjël ose të mëdhenj, që do të thotë në momentin që ai vjen nga shkolla, ai ka dëshirë të flasë për mënyrën se si ka kaluar. Ka shprehur për të shkarkuar emocionet e tepërta që ka marrë gjatë ditës. Sigurisht, sigurisht, edhe kjo është shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme të dëgjohet. Këto, do më thëmë, faza përgatitore bëhen para sa i të shkojnë në shkollë. Do më thëmë, vajtja në përto qëndra të rektare, njohja, prezentimi me lojrat e ndryshme, këto duhen bërë të gjitha, ngjyrat këto duhen bërë të gjitha para shkollor. Pra i kur shkojnë në shkollë, duhet t'i përgatitur për këto. Do më thënë për këto hapat e jetës që po e presin. Vajtja për shumë në për muzet e ndryshme, shumë e rëndësishme, për t'i treguar me, si thuash, me fjalë që i përshtaten moshës ti, por edhe vajtja në teatrin e kukullave shumë rëndësishme, por edhe dëgjimi i muzikës nga një studim i madh që është bërë në një nga universitetet e Teksasit, muzika i vjet, si thuash, nëna e mban muzikën që kur ngelet shtatzan me fëmijë dhe sidomos muzika e Mozartit dhe dëgjimi i disa lloj muzikave klasike por domethënë të qeta krijon tek fëmia një inteligjencë dhe krijon një shije dhe e bën të dallojë të mirën nga e keqja, të bukurën nga e shëmtuara. Pra të gjitha këto janë elementa të jetës, të cilat i fillohen fëmis përpara se të shkojnë në shkollë, sepse ne nëse i lëmë këto në këtë periudhë, fëmia do jetë shumë i ngarkuar, do jetë shumë i stresuar, prandaj dhe përballja direkte e bën të pasigurt dhe nuk di ai se çfarë të thotë përpara dhe se çfarë të marr. Shiko, truri i tij është i jashtëzakonshëm, ai mban edhe 4 vjeç e gjysti i fillosh një vegël muzikore që ta ketë për kulturë, nuk do të thotë që të bëhet patjetër artist, por edhe ta çosh në kërcim, por edhe ti mësosh një gjuhë huaj. Pra, fëmia ka kaq shumë, por të gjitha këto duhen filluar para se të filloj në shkollë, sepse në qovë se i lëmë të gjitha, a i nuk mund do t'i përbaloj, do filloj t'i nga troj në një farë mënyre. Neve kemi një mikun tonë që janë në Paris dhe
ai është shqiptar, gruan e ka japoneze. Dhe djali, kur filloi shkollën, u përball me japonishtën, me shqipen, me frëngjishtën dhe filloi t'i ngatronte dhe u krijua një stres shumë i madh, saqë fëmia qëndronte në klasën e parë me kokën e ulur, por më një herë erdhi psikologu, bisedoi me prindët. Psikologu thonë që gjuaja e nënës është e para. Që gjuaja e nënës është e para, por ama ai u përball dhe me shqipen, sepse jati nga dëshira e madhe që pse vetëm japonishtën ti duhet dilë shqipen. Po ka kohë për gjitha gjuhët, kështu që po e di. Ne ngarkoj ka shumë sa që ti je prind, nuk është ti je instinkt. Ashtu është. Ndërtohesh një lloj siç ndërtohet një inxhinier apo më vështirë, kam vështirë. Edhe një gjë shumë e bukur që të rritës një fëmijë është njësoj si të hapësh një pusë me gjilpër. Jo, dua të them që pavarësisht vështirësisë, po kërkon që ti nuk mund të arrisësh dot fëmin me intuit ose me instiktin e nënës apo të babait, por duhet ti vetë ta kthesh në profesion, si thua atë. Gabriel Garcia Marquez ka një shprehje shumë të bukur, thot: "Prindi e bën të varur fëmijën që në momentin e parë ku ai rrezohet dhe i zgjat gishtat për ta ngritur." Që do të thotë që ne si prindër mund të mos kemi mundësi, se jo të gjithë mund të kenë mundësi për shembull që t'i vënë të dëgjojë një muzikë apo të shkojë në përkurse të ndryshme, por një prind ka një detyrë të rëndësishme që besoj edhe ai në pamundësitë më të mëdha ta mësoj fëmijën që të jetë i pavarur dhe të jetë vetvetja. Që do të thotë që i vogël ne për shembull përcjellim frikrat tona, jetën tonë e përcjellim te fëmijët. Kur rrezohet, më tepër ankth kemi ne dhe më tepër tronditet fëmia nga tronditja e on se sa tronditet se ai vërtet është në mënyrë se vetë kur ai duhet të bëjë detyra. Pra do të thotë që pikërisht, ndërkohë që kurrikulat shkollore kanë ndryshuar edhe në parashkollor, janë bërë detyra nga më të thjeshta deri tek më të ndërlikurat që mund të quhen për moshën ku patjetër përfshihet roli prindit dhe roli shkollës. Që do të thotë që ka disa detyra ku duhet të jetë i pranishëm edhe prindi për ta bërë për t'i bërë ato së bashku dhe në një mënyrë ose një tjetër e bën atë e socializon edhe me prindin, e bën atë që të jetë i ndryshëm, po edhe i ngjashëm dhe të motivohet duke qenë i, si thua, i vëmendshëm, domethënë thjesht fëmia kërkon vëmendjen e prindit apo të mësuesit. Mirë po, ndodhë për shumë të prindin nga ngarkesa nuk e hep do të vëmëndjen, ose mësusi për shumë ka një numër të matë, sepse sot nga 25-30 ka klasa deri në 35 nxënës dhe shumë e vështirë që një mësuesi vetëm çfarë mundet të bëj. Ndaj, ka gjithmonë mënyrat e bashkëpunimit midis prindit edhe mësusit për të kuptuar se cila është e veçanta e fëmijës. Dhe në qoftë se prindit nga një herë shikojnë të veçantë të fëmijës, pikërisht atë që mendojnë atë, dhe jo atë që kanë fëmijës, se nga një herë prira e fëmijës mund tjetë pikërisht ajo që fëmija bën gabim. Dhe që ne i themi. Dhe që ne e mohojmë gabimisht. E kemi mohuar, sepse ai për shkakun në momentin që i duhet të bëj detyrat, nuk do të bëj, do të merret me të luajë me futboll apo të bëj diçka, duhet ndërkohë që prandaj roli i psikologut është shumë i rëndësishëm për të kuptuar, për të ndihmuar dhe prindin, po dhe mësuesin që atë që ai e ka si sjellje në thonjza mund të quhet devijante. Ajo mund të jetë pikërisht prirja e fëmijës, sepse fëmia është sa i ngjashëm aq dhe i ndryshëm nga tjetri dhe pikërisht ne këtu e kemi që ne e kemi shumë të vështirë që të kuptojmë të rritemi duke kuptuar ndryshueshmërinë. Unë e kuptoj që ndoshta me politikat arsimore që ne kemi, politikat financiare, sepse të rrisësh numrin e psikologëve në shkolla natyrisht ka një buxhet, nuk është kaq e thjeshtë çfarë ne kërkojmë. Por unë mendoj që realitetet kërkojnë gjithmonë ndryshueshmëri, që do të thotë që ne vim nga një traditë kulturore që kemi pas një mungesë të theksuar të psikologut. Bota jashtë, rolin e psikologut e ka të zhvilluar shumë herët, që nga vitet 1800 e ca, dhe e kishtë të kthyer në institucione ku psikologu ndihmon të prindin, ndihmon individin, ku ka një, ku ti mund të shkosh në mënyrë të rregullt për të shkuar të psikologu. Ne e patur tabu, ne po t'i kthemi për shumë viteve 20-30, shtypi të viteve 20-30, pjesa me madhe intelektualve të asaj kohë që kanë shkruar në shtypin atyre viteve, të shkolluar jashtë, një pjesë të temave të shkrimeve që ata trajtojnë janë pikërisht të karakterit psikologjik dhe social, sepse kanë pasur atë kulturë.
Gjermania naziste, kur doli pas periudhës rënjes, si thua, të nazizmit, të kapitullimit të saj, deri edhe emisione me psikolog të famshëm, ka realizuar në për radio, më pas edhe në televizion, pikërisht për të ndihmuar popullatën, sepse roli psikologut është një rol jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Ne kemi ardhur, ne vim nga një realitet, se duhet flasim pak për realitetin në cilën ndodhem, vim nga një realitet, jemi vetëm 25 vite të një periudhe që është në ndryshueshmëri dhe në tranzicion, ku pikërisht në këto lloj ndryshimesh, vërtet ne kemi nevojë, vërtet jashtëzakonisht shumë për rolin e psikologut. Për ta çuar fëmijën her pas here për të konsultuar, prindi vet ka nevojë të konsultojë qoftë për problemet e veta, ndërkohë që ne nuk e kemi këtë lloj. Nuk kanë në dispozicion. Ndoshta unë do të sugjeroja, është shumë larg, po meqense jam ngjitur afër me problemet e arsimit dhe i trajtoj që nganjëherë ne kemi nevojë duke studiuar realitetin konkret hartojmë politika arsimore. Shpeshherë ne hartojmë politika arsimore duke ndjekur modelet e vendeve më të mira. Çdo vend është një lloj si fëmia, që sa ka ngjashmëri, po ka karakteristikat e veta dhe në bazë të karakteristikave të veta duhet të ndryshojë politikë. E kuptoj. Po mirë, kemi nevojë se duhet të di kanë ndryshuar tekstet dhe këto janë në favor, janë më të lehta po kuptoshme. Tekstet kanë ndryshuar sidomos me futjen e kurrikulës së re në klasat e para edhe të gjashta, tashmë po si thuash po pilotohet për klasat e dyta dhe të shtata dhe janë bërë në mënyrë si thuash më kreative. Pra krijohet një situatë për ta lënë për ta hequr fëmijën nga formalizmi, për ta futur si thuash në detyrimin të mësuarit përmendësh. Ne për shembull atë çfarë ka treguar dhe realiteti shqiptar që fëmijët shqiptar kur kanë shkuar jashtë kanë pasur ato vështirësitë për shtatjes, por kanë qenë vërtet kanë dalë një pjesë me rezultate të larta, sepse i kanë aftësitë për të shkëlqyer. Por shkolla jonë është ndërtuar në mënyrë të tillë që kur ne i përshtatemi, për shembull, futen në disa provime, për shembull, siç është janë provime ndërkombëtare, siç është edhe PISA, ne dalim me rezultate të dobta dhe kur kam pyetur disa pedagog që janë marrë me këtë çështje, më kanë thënë nuk mund ta marrim a priori që ne kemi student të formuar ose nxënës të formuar dobët. Problemi është që mënyra se si janë formuluar pyetjet që vijnë nga një traditë tekstesh të orientuara ndryshe, i bëjnë këta tanët që në momentin e parë të hyjnë në panik që mos të gjejnë atë zgjidhje sikur se kërkojnë. Domethënë më tepër çështje e formulimit sesa çështje formimi. Pra do të thotë që me kurrikulat e reja do të shkohet gradualisht drejt pikërisht kësaj një lloji si thuash përputhshmërie të kuptuarit bashkore. Sepse stresi në fakt që kalojnë fëmijët në provime dhe në momentet e këtyre testeve është i madh, çka bën që të ndikojmë së shumti të dëshira për të shkuar apo në shkollë. Është i madh sepse ne nuk e kemi folur fëmijëve në përshkolla. Nuk është folur në mënyrën se si do të vijë ky provim, si do të menaxhohet stresi në këtë provim, si do të menaxhohet rezultati në atë provim, çfarë rëndësie ka nota për fëmijën. Në këtë moment, prandaj psikologu ka ardhur koha të bëjë një revolucion arsim, në kuptimin të flasim reforma të cilat pilotohen, po koha e bërjes së pilotimit dhe koha e nxjerrjes së rezultateve ne shpeshherë kemi shumë të shkurtra. Dua t'u them vetëm diçka, unë isha në Kosovë para 3 muajsh, vajta në disa shkolla nëntëvjeçare dhe vura re që kurrikula e re ka filluar të pilotohet edhe në Kosovë por një vit përpara se të fillonte tek ne. Dhe ata vazhdojnë ende ta kenë në proces pilotimi, duke shtuar gradualisht nga 10 shkolla, 80 shkolla, 120 shkolla, jo direkt, kurse ne pilotojmë vetëm një vit dhe pastaj themi që kjo është e suksesshme dhe ndërkohë duam ta pilotojmë se flasim për një kurrikul të re që fillon që nga klasa e parë, pra jemi brenda temës. Mirë, po mua më ka qelluar që të intervistoj mësues, të cilët përtej kamerës më kanë thënë, jemi në panik, ende nuk e nuk janë vetë ata biles mësusit në kalimin sepse janë gati janë si ndryshime mentalitetesh, ndryshime regjistrash që ndodhin sepse janë formuar në shkollë nga ato më parë, janë mësuar si thua të kontrollohen në atë lloj mënyre, pra janë mekanizma të ngritur dhe të ngurtësuar dhe ndërkohë ne duam që këto të ndryshojnë. Atëherë kur vetë mësusit nuk kanë kaluar në procese psikologjike ose tu e dhën kohë për të përgatitur, atëherë a mund të kemi
gati do presim rezultati, sepse ne shpesh herë ndodh që reformat apo çdo lloj lëvizje që ndodh i bëjmë pa baza të forta studimore, ose edhe në qoftë se ekzistojnë studime, që realisht unë nuk dua të them që ne nuk kemi studime, ne kemi fakultetet të mësuesis, të cilat bëjnë studime të thelluara, qoftë në shkollat e tyre doktorale, qoftë edhe në mastera, vërtet unë kam pasur mundësi që t'i takoj, bëjnë kërkime shkencore, por punimet e tyre shkencore flënë në bibliotekat e universiteteve. Pra, brenda mureve, ne nuk arrim dot, si thua, nuk mund të funksionojë një mekanizëm që është një shtet, pa i vendosur në harmoni dhe në lëvizje të gjitha halka. I jep prioritet të tjenë halka dhe brëndshme. Mund të ketë vërtet diçka që mund mos ketë vlerë, po kur ti e bën mekanizmin të gjithë në lëvizje, do të thotë që ky mekanizëm të nxjerr vetë jashtë loje cila është e vlefshme dhe cila nuk është e vlefshme. Në një kohë që ne na flën studimet, mund të them qoftë Universiteti i Tiranës, qoftë Universiteti i Korçës, Universiteti i Elbasanit, universitetet të Gjirokastrës, të Florës, pra kanë, po them, meqense kanë ndjekur këto të degëve të mësuesisë dhe po flasin për mësuesin. Atëherë, ne jemi drejt ndryshimeve, por kam bindjen që ndryshime tek ne i kemi shumë të forta. Ndryshimet e forta, është si punë e ujit. Një ujë po e trazove fort, do të jetë gjithmonë si thua, nuk do marrim vesh kur të s'do i lëm kohë të precipitoj si janë gurët, mbeturinat dhe të dali pjesa e ujit. Gjëra dhe të ketë pastaj rezultatin final. Absolutisht. Por të rikthyer tani te komunikimi me fëmijën, sepse frikrat pasigurisë të mësuarit, gjërat mira që do të marrim në shkollë apo ky ambienti që do t'i krijojmë fëmijës, qoftë në familje, sa e rëndësishme është tek të dy prindrit të jetë kjo gjë. Komunikimi është vara e madhe i lihet nënës dhe ndoshta pastaj me gjithë punët e tjera dhe stresin e ditës e neglizhon dhe i e pavarësinë e gabuar, jo pavarësinë e duhur, pavarësia e gabuar është ta lësh pastaj në lojrat e internetit edhe vërtet. Komunikimi është pika kyçe. Aty nisë gjithë puna që ne japim vlerë shkollës. Mes prindërve është akoma dhe më rëndësishme. Është rëndësishme që ne fëmijëve t'i mësojmë gjatë gjithë kohës që në komunikim që tashmë ju do të shkoni në shkollë dhe atje do të ketë disa rregulla kryesore që ne duhet të bindemi, ashtu sikurse fëmia të bëhet e njohur me të gjitha të drejtat, duhet të bëhet e njohur dhe me detyrat. Sepse ne shikojmë fëmijë jashtëzakonisht atraktiv, fëmijë të energjik dhe këta fëmijë e kanë shumë të vështirë të ulen në bangat e shkollës ose të shohen pa leje ose gjatë gjithë kohës ngacmohen shumë nga stimuli të jashtëm, nga dritarja ose nga makina ose ja makina e babit tim ose e mamit tim. Pra në nivele praktike këto gjëra duhet mësuar dhe prindrit, qoftë nëna dhe qoftë baba, i duhet të jenë gjatë gjithë kohës shumë të komunikueshëm, të jenë në një nivel komunikimi me fëmijën, jo njëri shumë autoritar dhe tjetëri shumë i dashur me fëmija. Nëse fëmija thot nuk do t'i bëj detyrat, po, dhe nëna është tolerante, babi është e kundërta, dikon unë jam një partizane shumë e fortë në mënyrës për të respektuar fëmijën. Një fëmijë që do të mësoj me zor, do t'ulet me zor, ose një fëmijë që do t'a ushqesh me zor, është një fëmijë duke favorizuar ankthin te ai fëmijë, nuk është se duke favorizuar që ti e duke mësuar drejt detyrave. Të mos harrojmë, sepse në ana psikologjike, dëshirës dhe shumë e vërtet. Fillimi i të mësuarit të rregullave sipas psikologjisë dhe studimeve të ndryshme është nga mosha 6 vjeç dhe në vazhdim, sepse këtu ndryshon për gjithë jetën. Për gjithë jetën, sepse fëmia fillon në atë kohë, është faza e parë e favorizimit të kujtesës afatgjatë, që do të thotë fëmia fillon mëson me rregullat. Ne nuk mbajmë mend për shembull 5 vjeçë poshtë, pavarësisht se prindrit tani janë përpjekur me rregulla, nuk mbajmë mend që të kujtojmë një rregull në moshën 3 vjeçare. Pse? Sepse kemi pasur të favorizuar kujtesën afatshkurtër. Kështu që është momenti që rregullat mësohen me takt dhe komunikimi të jetë në një nivel për të dy prindrit. Unë doja të ndalesha pak edhe te pjesa e problematikave që ne shikojmë në momentin që nuk i japim vlerë shkollës. Problematikat janë të jashtëzakonshme. Statistikat e fundit të studimeve që janë bërë në nivel kombëtar tregojnë sepse kemi shtim të personave, të fëmijëve që bëjnë vepra penale, që do të thotë ky fëmijë nuk ka marr edukimin familjar, shkollor, gabimin e kanë dhe shumë prindër sepse thonë që edhe kur kam qenë i vogël, kështu kam qenë në shkollë. Nuk kisha shumë interes për shkollën dhe e lënë, nuk kanë qenë mua. Në është
gabimi të mërshëm, por edhe kështu që unë mendoj që duhet patjetër, sidomos mësuesi, unë e shikoj një rol shumë të rëndësishëm në klasë, sepse fëmia kalon pothuajse 5 orë në ditë dhe thotë që kalon dhe investon për një pjesë të jetës shumë të rëndësishme. Kështu që fëmijës duhet i flitet vazhdimisht, duhet psikologu duhet të jetë bashkëpunues me mësuesin, sepse mësuesi është identifikuesi i parë i fëmijës problematik. Dhe psikologu nuk mund të shkojë te ky fëmijë problematik në një mënyrë të tillë që ti je problematiku, hajtë se do të trajtoj unë. Absolutisht, kjo është mënyra me gabuar më mirë mos hyrë të punosh me atë. Nuk është psikolog atëherë. Atëherë duhet ta favorizosh të fëmijë me lëra psikosociale, se fëmija problematik është shumë i lezueshëm që në tiparet e fytyrës. Dhe që në hapin e parë, ju falenderoj shumë për argumentat, sepse jemi në fund, do ta mbyllim këtë bisedë. Faleminderit që erdhët dhe uroj ditë të mbar. Sikundër të gjithë shikuesve që na kanë ndjekur për gjatë ditës së sotme, vazhdoni të qëndroni në News 24. Nesër në 8:40 takohemi sërish këtu. Mirupafshim.